Ambasada Britanisë së Bashkuar në Prishtinë në një ceremoni të veçantë ka kujtuar të gjithë ata që humbën jetën gjatë shërbimit të tyre në forcat e NATO-s në Kosovë. Në këtë ceremoni, krahas ambasadorit Nicolas Abbott, kanë marrë pjesë edhe kryetari i Kuvendit të Kosovës Glau Konjovca, ministri i Mbrojtjes Armand Mehaj, komandanti i FSK-s Bashkim Jashari, si dhe lideri i AK-s Ramush Haradinaj, të cilët kanë bërë homazhe te memoriali i kushtuar ushtarëve të Mbretërisë së Bashkuar të rënë në misionin e tyre paqëruajtës në Kosovë. Not only remembering therefore the sacrifice, po kujtojmë jo vetëm sakrificin e atyre që kanë ardhur para nesh, por edhe sakrificin e atyre që po luftojnë tani, po luftojnë për lirinë e tyre, pavarësinë e tyre. Është me rëndësi që të kujtojmë ata të cilë kanë bërë sakrificin më të madhe për gjitha forca, jo vetëm ata që kanë humbur jetër dhe tyre, por edhe ata që kanë shërbyer në operacione. Ministri Mbrojtjes Armand Mehaj ka shkruar se kontributi ushtareve britanik në ruajtjen e paqes kudo që vlerat demokratike kërcënoheshin, përbën një akt heroik për të cilin ndjejmë mirënjohje secili prej nesh. Kreu i AK-s Ramush Haradinaj tha se u bashkuam me aleatët strategjik në shënimin e aktit të përkujtimit, ditë kjo kur Britania Madhe dhe Commonwealth-i kujtojnë të rënët që nga lufta e parë botërore.